Tensioni i përjavshëm parlamentar si produkt i një marrëveshjeje të pasuksesshme si ajo e 18 majit mes Edi Ramës dhe Lulzim Bashën e nxiti opozitën të dilte në rrugë për të kërkuar rrëzimin e qeverisë. Në 16 shkurt, protesta e demokratëve kishte pak fjalime dhe shumë reagim nga përkrasit të opozitës, të cilët sulmuan godinën e kryeministrisë dhe morën si kundërpërgjigje gaz lotësielës nga forcat e policisë. Pas më shumë se 5 orësh proteste, Lulzim Basha troqi protestuesit dhe premtoi se opozita do ta lexonte drejt revoltën qytetare. 48 orë më pas, pas një mbledhje të Këshillit Kombëtar, Basha njoftoi vendimin ekstrem të Partisë Demokratike. Kam nderin dhe privilegjin t'ju bëj të ditur vendimin unanim të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të Shqipërisë për djegjen e mandateve parlamentare. Vendimin e marrë në grupin parlamentar, kryeopozitari e çoi në fund përmes një akti publik me dorëheqje të firmosura në Kuvendin e Shqipërisë. Një vit më pas, parlamenti vijon të jetë funksional për shkak se shumë prej vendeve të lëna bosh nga grupet parlamentare të opozitës u zëvendësuan me kandidat nga listat shumë emërore për deputet. Por pavarësisht kësaj, Bashta është i bindur se parlamenti s'ka më legjitimitet. Shikoni, për ne ky parlament është shpërndar. Me 18 shkurt të vitit 2019, për ne ky parlament nuk ekziston më. Duhet ta them fare qartë, çdo ligj i këtij parlamenti i ndërmarr nga një mazhorancë ilegjitime dhe në mungesë të gjykatës kushtetuese, për ne është nul dhe void. Është i pavlefshëm. Por aleatët e Partisë Demokratike kanë gjykime të ndryshme kur gjykojnë vendimin e marrë një vit më parë. Agron Duka nuk e konsideron një bazë të humbur djegjen e mandateve. Akoma ky bast është në lojë, sepse nuk besoj që edhe opozita vetë ka menduar që do të arri aq sa ka arri deri tashmë. Pra unë, si pas me dimin tim, ndërmjet mjetat i gjesti, a i tërhoqi, opozita tërhoqi vëmëdhen e ndërkomtarve me gjendin e kryurën Shqipëri, si do mos me lidhen e majoransën me krimin, dhe si pasoj, nësot jemi para disa kushteve të Bundestagut, të cilat në i farë nëre favorizojnë atë që duham të gjithë ne të opozitës, pra ndarjen e politikës nga krimi. Por për kreun e republikanëve Fatmir Mediu, opozita në aksionin e saj nuk duhet të përqendrohet tek procedurat më shumë se sa tek vendimarrja politike. Unë kam menduar gjithkohës që betejë bëhet në institucione. Donë ty të është dhënë besimin qytetarëve për të përballur me të keqen kudo që të jetë. Por mendoj që ne duhet kishim menduar shumë më drejt për hapat që kishin të bërin me parlamentin, sepse edhe çështja e kontrollit drejtësisë të tjerë ndërvarret dhe nga prezenca apo peshe që ka opozita në parlament, apo jo, dhe nga marrëdhënia që ndërtohet nëpërmjet institucioneve. Kështu që mendoj që opozita, për mendimin tim, pa dhe një problem sepse u lidh më tepër me procedurën, sa që u lidh me qëndrimin politik dhe me efektet që ka qëndrimi politik. Nard Ndoka është ide se pas një viti, më shumë se sa opozita, jashtë sistemit ka dalë majoranca. Roli opozitës nuk është vetëm parlamenti. Ne realisht e kemi mandatin e përfasimit nga qytetarët, kemi mandat politik, pra në një farë mënyrë majoranca ka dalur nga sistemi, jo opozita. Ne jemi në sistem, ne jemi tek qytetarët, ne kemi ushtruar funksionin ton kushtetues më së miri, i kemi përfasuar ato qytetarë edhe më mirë akoma se sikur të jemi në parlament. Ulja në tryezën e reformës zgjedhore duket se ka kënaqur të dy palët. Opozita quan fitore diskutimin për zgjedhoren jashtë parlamentit, ndërsa majoranca i është gëzuar faktit që pas një viti mundi të bindë opozitën për dialog.